Oye, Jairo! Oh, oh. Ai sai da bur. Po, po, haze. Bă, scol ai șan până habră bur. Ia, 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 scol, scol, haide, haide, haide. Marabou, bur. Am undul. Ai ești tăfsi. Marabou, am undul. Vă, nu ești așa, doare. N-am scaiete. Unde, brate? Iată pachetul. Unde ce bate? Marabou, și și. Ai ieșitaș. Mir, ce tra. Mata las de la că ta familie. Mir. Ani și. Valoi cadore. N-am iem și nafsi. Pohalioim capac. Și ta cu mort. Mir, mir, că eu comora iam. Op. Ce chiar de în pone? Și și acum la ia. Mir, mir. Mir, mir. Pe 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 știm, pe știm. Pe alo, da, alo. Po, po, s'kem shumë, po, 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 jo, ani mirë, qëshime, mirë, ahat, shnesh, me familje vetë, po, mirë, shëqë, ani mirë, shumë, mirë, shëqë, që dëllët, që shkoj ke po, na, muni ka përsytë, po, bre, po, bre, po, bre, po, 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 bre, po, po, bre, në gjetë më lumë, aj dreqi, po, bre, nita, të kishko në keqë, po, bre, po, na, gjë, na, qënën, po, bre, në lumë, e tani, a rahatu, ta, rahatun. Na kemi, ne kemi marrë kështë për të mirë, po, na dulë... Shka s'pa kota, jashtë që shiki punë të atje në Gjermani? Mirë, në Gjermani, mirë, atje, mirë, kemi një firma atje që tu... Ndo këtë edhe këtu e kishe i firmë? Edhe këtu e kemi një firmë... Ani shqyqyrë, që shpa të hecë punë e rënë? Mirë, shumë fanë dhe, mirë, ka dhe zotit, mirë... Ani shqyqyrë, shqyqyrë, zotit kalon djemë për mase... Po. Pasonia ma mova kur e le në vlodin e mirë jaren. Qashtu. Po përrem bre ti kumar. Po valoj na bre kumar a her na orë me pun pak. Na shta jena gut pak që thujnë, po e pom tash sëshme edhe ti s'po ki vakt, atë pa mërvesh a jatë. Tash do të me hesë për Gjermëni, deka dek, po do të me me gjallë njeri. A unë qashtu? Po valoj qashtu mos. Ski qare... Frekëm ka dek baba bre tash. Mani me punu. Pak punu s'ki qare që thujnë. Po. Nashta ke një pak... Po, qashtu. Edhe me kitë komaren... To kujtu të e bo laf... Po, s'pikqyre me tash... Tash, pleste ke po, nuk po kanë vetë mikqyre. Ja puna, ja... Jasht krejt valoj shkundri nija që thujnë, komaren. Edhe... Ho, kësh në unës mi dollë, duhet... Duhet mi dollë, apo mërvesha jë. Tash edhe... Me shku jashtë e me lo krejt në shpis, po ko kështë e këshyrë që thujnë. Qashtu. A unë qashtu? Qashtu, s'ko kështë e këshyrë. Keshin edhe kajshia që thujnë. Qashtu, a i ko vizë në unë, da me morë jashtë a jua. Ja, se ko. Se ko, a? Me shumë një abodi. A ki ku në le këtu, a kina ja ka bo në i mi gjallara, në i kajshia, në i... Oj, veti nuk e këshyrë, a ku morë. Po thua, mire ko ku morë. Pa shazuatit vetë së që atë bonorin mire pas ke boshtër, mire që ato qenë pa. Se shuhet shumë latini. Pas ke tuke, sene, këmarë. Si janë gjithë ka pohër. Sti, valoj. Valoj, kështë ka konë, po shëqërë, qërë nuk ketë bje bavaki. Anës në me mështë bobës, nuk pëdim, tash. E di, po. E di vishë ade, edhe me bo laf, ade njeri, me të një mund, ku da me lona, me këshyra, dhe se... Tash dimen, me jam shelë nanës dere, ne me lona vetë në shpirë, valoj, këmara... Shumë, dhe kesh nga ka... Kesh në dinoja, me morë së në merë... Kesh nga ka konë shumë, këmara, po, tash, dhe të me këshyra, me abodi qysh... Kesh nga ka konë shumë, dhe të me këshyra, me abodi qysh... O, ho, kësh në nështë së një delë... No, nësë ju, valoj... Na e në arë pak me punë, këmara... Me kitë këmara, se... Nashtë e nga gutë pak, po edhe te nuk po ki vakë tjaranë, se tash s'kishore pa hejtë për jashtë. Po, la në... Njam shelë gojnë holë kjo. Po, komarë, hajde se... Gojnë mirë se... Kemi përvojit. Na, kemi full... Gjatë me... Me këjshin, kemi bo plan, kemi bo men, ta dojmë të miren që thujnë. Po, që ashtu më valohi. Njam shelë gojnë holë kjo, jaranë, ti dohet me rahatu në unën. Po thua? Valoj, po se me quë me lo vetë, me jam shelë dere të keshë i gjinja. Ane, bre, ane... Morë e so? Pak shpejt, bre, dhe qysh se... Kena posë baba në dishtë tashtë nonën, minaj me martu, dhe qysh... E, tashtë... Morë e so? Morë e so, komorë, se që tashti... Na do të me miru për të mirë, nonën për të mirë, dhe qysh dhe me miru.
Ke vjetë. Në bodë shku se ka bodë vjetë, ka bodë vjetë, do të menon të qysh për më abonit mirë. Nonës më abo. Qëre, shka për të tjara unë. Ti ki pa provoj ma shumë. E di. Nuk une... Kemë respekt për ty e më për ty e ma shumë. Nonën tonë në në gjuhëmi, në ko bashkë e qitë në pështë. E që shtu me komorë, që ta mërmenja, na është e... E, zotit dhafë, për e qëtë bre, Nrikel. Komora ke që kjo nona? Po, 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 po. Valla, e komorë që shke, që shë e poshën e që kjo me kom plokë, jo? Ja, pra komorë më zma i gora, valla. Ma komora jam se hu e bohën është pasha zotin. Po, po, ha. Valla, e po komorë, edhe na i kem darane, na që do këtë plokë komorë, po. Të marë ty edhe komorën, him, ja bojmë një test, që është, i ka kapër që vjetë që sështë për martes, e lomburë, shkëritëm që thujtë, që është për martes, valohin qofë e ki, për të këtë za komorën. A vetëm dy jonë. A po mervesh ajo. Ja bojmë një test, burë, që kjo është dhonëri komorë që përdojnë me... Që kjo? Po valoj, djemë diko jashtë krejtë, i ka dek ta kësherat lis gruja që thojnë Borimirë sa dush vet ka dush që thojnë Mirë po të pak za bun është pa i urë që ta janë matëhojre që thojnë edhe 2 metrat ta dhe surat sen zvynë ani për qeft po him pja bojmë një test nonës na tre kënë të pret dhonëri që ka ka për qy vjetë kumor as na sjem me të mushtua pa mervesh a jetë aja na ka të zënë vet po qërë kumor bire dhe herë nonën në ta këshyrë dhonërin ti e di se këtë janë të marshme si këtë një herë, dhe për interneta e sene nuk mujnë me komuniku, edhe pse dhonë rekot TikTok e Facebook e gjësa kërë jopa, pa mërvesha jë. Ja. Po, bere nonën, në ti merë sukat, e këshyrë dhonërin, nëse i pelqen, e vesmi. Atë ka pelqy, nëse zbanë zonë, është po komorë, që shakon gjithë. Ja po aftohërin. Ja po aftohërin. Nëse zbanë zonë, dhije për po. Nëse thët, jo, ti në rrugë tonë, në tonë në burë. Shko thire në unë edhe herë, bre burë. S'kem shka me të mushtu ma shumë. Me s'dvje keqë o burë, se valoj s'ta dojmë të keqen. Me kom keqë nuk shtimu në komora. Jo, pasha zyrë. A, o qashtu? Hajt komora. Qu shko thire në unë? Hajt komora e më. Në rrasë ashtë një të mjënë. Më su për jarë dreqo. Me se lemu për jarë dreqin. Ngok nejt. Rriord se porës t'i kthej. Drejtau pak nëre që ka kuqin dres. Shure sy, hej, haja uren. Qyshin a mor vesh? Haja uren, rap, doko tip. Sush të herë, komor. Ha, që po vjenë? Hajde bre, komor. Hajde bre, komor. Hajde. Hajde bre, në ikel. Hajde, në ikel, hajde. Fali, fali ti. Hajde, në to, shenë nërë. Mashallah, kumar, mashallah. Kumar tash në kamet veç me vet, në katër sy që thuj, në bof, bofet, me së bof, shtë fkushmi. Na. Ja, ma qash të më kumar, hajt. Hajde, kumar. Hajt. Kumar. Hajde, po. Pe vesëm në rritlen. Po. Që shështë adeti me dvjetra. Morë e sona në gjimi, këto e kam nërikën, ty të kam komorë, babën të akum gjoftë, që thojnë. Nërikën, tri herë është adeti me të vetë, me në u kujtëm, atë pëlqej dhonëri. Nërikën, atë pëlqej dhonëri. Nërikën, atë pëlqej dhonëri. Komorë, ja sa me e kujtëm. Spasë e ta spuas ju, për këshyrëm tash për punën e presnisë që t'ka që t'ka me të marat që përthu i kodë dhe vjetë e sene, nuk je masna me t'lendo ty me t'a dosht keqen, as vetë zbo me hora, o qashtu? Ja, qashtu, ma ku mora. Për vesh mi kume, për përgoj ma ponin që thujnë është adet i vjetër me hënën që thujnë. Në rikë la ponin mirë. Po, më në përmara. Ponin e shumë mirë. Vëllaj mirë ponin ku mora. Vesh për këshyri, ajko krejt dhamë të komorë që është është adeti edhe s'kem shka me të bo borë. Ja dhamë, dhamë të dhamë këshyrë. E, pe këshyri dhamë që dhoj. Pe gujë në rikëm, banë a, ma shumë, më allohë e komorë, krejt dhamë t'i korë nërë të pushtë. Po. Me që ta dhamë edhe një porë fëmi t'i kërinë komorë e. Po. Mu më gumue që është e nëjë banë për hajë e nuk e zgotë ma shumë.
Ane, veç trit jes dhe unë bërë, se kam pasurit mave, zdo më hinë hise. Po me nërmës me ta bërë, një do të vogër me ata. Ne sen, po nonën merë, në ta merë, që ti përqenë nonës, në ta merë. Për haj kuft, ko morë. Për haj kuft. Haj pash. E, veç mirë. Gjene, haj halal, e të rikë mirë. E, shola. Ani, ani në rikëll, haj si anë, pak si kim dhe lofë. Ma bërë halë, edhe herë për haj. Ajde për haj kuft. Haj pash. E, i shola... I përqen shneta, ko morë. I përqen shneta. Se edhe në mrejshin, që e fejsheri, e vëlloj i kishe një hapë me në panë. Po, po, po. E, që shtë më rëbursa dhe babën ta këmë gjithë. Ane, ane, ane. E, zapin, për haj kuft, me së qëra vesh. I shola e që fërë i bëja për haj ko morë. Zapin, e shola të rasit. Hajde bëja herë, shumat që gore. Hajde për haj. Jepja që të. Për haj ku? Kuna me të një kërritë. Për haj, për haj, për haj ku? Kundi të të komonon dhe ti? Për haj. Rritin ku? Jepja, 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 mërë. Mirër. Mirër. Puthe! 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 E, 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 shkajte mu! Këtu s'ko me puth! Komar! Në shpit të jam s'ko me puth! Ja? Ani komar, që shtu s'ke? Kur të shpit vetë? Që shtu s'ke komar? Ja, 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 këtu s'ko me puth! Nuk e kem jetë me të rënu, po janë da adete që i thujnë. Ane, ane, po këtu... Me knu bëje me s'najnale. Këtu ko adete të na. Këtu me puth s'ko. U kry komar. Ku dush në da? Vish me nëjtë bo një njerë. Hajde pa e... I kem da adete, kem qef mi knu ka pak. Na shtas dje mërzi. Ane, sone, po shkoj... Ja e që të rre komar, kem qef me të po. Po, valoj, është adete i jonja një ka. Kem qef me knu është një far adete, na shtas dje mërzi. Për qëllëm të mama zhongin. Ha, në stani in komar. Oj, nona ja hirin, së ti kisi gogel, ato dhim t'ja hiri, që po e let vogel, ato dhim t'ja hiri, që po e let vogel. Ani oja hiro, dhe lek qire honen, a e po të zoro, që pe martë nonen, a e po të zoro, që pe martë nonen. Ani oja hiro, quen që ti kite, a e dirshka ka jek nona, o ty e të trite. A e dirshka ka jek nona, o ty e të trite. Epa! Ani oja hiro, his më zban hesape, se martove nonen, shumë ke bose vape, se martove nonen, shumë ke bose vape. Kjo nona ja hirit, u shkurin me toje, se për mu martuo, shumë ka pas nevoje. Se për mu martuo, shumë ka pas nevoje. E more ja hire, u more zatnije, pasha zotin e kinonën, os me ko atnije. Pasha zotin e kinonën, pës me ko atkije. Hopa! Hajde, hajde! Hajde, hajde, hajde! Hopa! Hajde, nona ja hirit, hajde! Hajde, hajde! Hopa, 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 hopa! Hajde, zhapin, hajde! Hajde, zhapin, hajde, të t'ka osa kinë të njën! Aha, shkone zhapin, shko, e, qa shkone zhapin! Pësu kërit! Vodja u kry, te shrasene s'kem shka me nëzirë komorë, Naj ban për haj edhe për morëm kësme. Hajde për haj. Haj, pash falim njerës. Hajde. I shola e shola. Hajde, shola të shikuhen. I shola, i shola, i shola. Banja për haj edhe këti. Hajde ati e ruje, ruje, ruje si të bollit. Hajde. Nrikjel, i shola e për qeshneta. Halo shtë së me djollë. Hajde. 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 Hajde bre, hajde komore, valla, hajde për të mirë. Hajde, bre, bre. Presoria, kërë të më punë. U, valla, komore. E, që shë bre, burë.